Filipinezja. Emër, po më bën qefin ti mu, pëlqen si vari kalca? Tani, që më po thëmë, të them të më? Po. Be, me mu ke dalë varikarin. Të kush je? Me mu, Po, që mu ne. ke byth më thu se janë syti mu dhe varikarin. Po zemra, ta them, pse jo? Beto. Si ta them, pse ke dalë varikarin? Po pse e zemra, O le, më O, ka me peshqita. gona. burrë mund me O peshqita, dyshina ka shok? vlla legët muhabet këtu se Po, nuk zemra. diskutohet. Rio, Pse të burrë mund me dyshina shok, por një ma tjetri mu. mu? S'është muhabet për këtu e burr. Rri e Rri. mirë. Por se kështu në Po mirë, ato vish tani e privat, vlla, rri e vlla se s'është muhabet privat për nuk këtu. ta hap telefonin asnjë o çon. E di unë njohëm këto. Po mirë, çfarë do bësh tani? Do bësh tu kot pse Jo, jam po, pse E jam o peshin se s'ja bleja burra, mona vllai. Legët Zemra, muhabet, lem, ka o vlla peshin, peshin, lesi le. muhabet. Ne tu net për nat live bashkë me njëri tjetrin Legët tani. muhabet, mbyllë këtë muhabet. Varikarin. Këto muhabetet tona, Po, në peshin, hymë, kepja në ka hymë, fije, në por e hymë, thajtë, as le të më Olsi, thotë. as Dali Toshe fija për atje. njëjtin. Këto e muhabetet midis meje dhe teje, as Kozaku s'ka punë, as Olsi. Konfidencën që kena ne nuk i kemi Nuk i asnjë kena për ne këto TikTok. konfidenca. Ti më thush mu varikarin se s'ma ki thënë s'ka Po, për të po bërë. pse të kam konfidencën të varikar se ke dalë. Pse mos Pse mi t'kam mosh bo? ti me Kam shoshnin ne borxh, tate, kam po ne të borxh ndihmoj me mu tjetri. Po të vijnë unë të zemër se keni mu dhe dhe i varikar si edhe muja. Edhe A ty nuk t'kam vijnë bërë. unë të bo. Ty më shumë në gjithë, ty. Unë. Po zemra, po pse mos me ndihmu mua për Ty atë lek s'kam- që e ke ti edhe dhun bom xhelos kur ndihmo tjetër se të kam sekond, shoku burr. një sekond, Bom një sekond. xhelos, unë Ty të konsideroj s'kam si ndihmu- shok. Oh. Shifsha këtë tokën byth, të konsideroj si shok. Okej, të më gjë pak më vëmendje. Ty të kam ndihmu më shumë në gjithë, në gjithë. Më ke ndihmu kur s'ka qenë TikToku, sa ke hym TikTok ke ndryshu. Nuk e Unë i- mohoj, më i ke mujt majt kam. kraja të I mujt shoja. kam. Ure, më ke majt si princ. Si princ më ke majt. Kur ke hym TikTok, Po i muj kam. nuk je moj peqinsit nuk, o peqins tani. O, Sa njoh unë, nuk Po njoh. kujt tani se po asnjë bëjmë nga të këto lehtë, mre. po ko peshin, po si e shifsha ajo mbjellur i palësisë të kërkova asnjë dhe. E o vlla, me fol ky lloj këtu. Po shok, i palësisë ti kërkova asnjë O dhe. vlla, mall sa donte, o vlla, vetëm mall donte. Ore shok, Nuk e mohoj. Po vlla, nuk e mohoj, jeni ke të majt me diu mall, ku jeni me këtu, o buk, shok. me Okej, lek, be, me e kena, mirë, pe, ne me me peshin se rrim me për të natën, veshme, po ta me nuk të kapëm me masme, njëri nuk e tjetrin në mohoj turp, zemra. se na fëmijë. Me të lame, me të shpërlame, me të hongme, me të pime, me të veshme, me të mathën, gjithë atë mirët mi ke thonë. Për kokë familjes dal unë pysqir me i mohu. Nuk e mohoj. Por që kur ke hym TikTok nuk je më i klajti që ke qenë. Je Qa t'kam komplet bo tjetër ty? person. Ty personalisht, ç'a të kam bë? Po mresa, mu më vjen i not. Pse një mosh shtirt edhe mu Qen, jo. Më thoj një, më thoj një. Qen kam Po, një çka muon. një- Më thoj një. Si që kam po? Kur dali para? E zem, po pse Kam mos një- më e zem ti? Qen. E ka për lungën me o ti peshin sa se kupton, o për lungën e peshin, gjo mu i sekund, për ta thëmë i sekund. Unë e di që ti u veshëm se etër direkt, sa një gjë i gjo, për shembull, unë e kam bërë si muhabet para të gjithëve, ta kam hull si me thonë, se s'kam tash më të marr telefon, thash ta bëj si muhabet para ti që të Unë veshëm nuk se ta etër kam. pa tu drejtu dy, ti drejtojmë tjetrin që ta ngjosh ti për të vunë se etër. Ti nuk u vune, ti nuk u vune zemra. A Unë kupton? ton, thash Tu unë, kjo është unë ti. kjo është hatri im ku më ka ngel mua, se unë e kam shpreh hallin tim para të gjithë Po mirë, Shqipërisë. okay, be, okay. Ti be, nuk u okay, vune be. në setër. Okay, be, Plas, gjoj- plas Olso, nuk kari po- ke thonë me Olso, vete se ke Olso. plak kështu Okay, be, ashtu. gjoja Ol. është shokun, gjoja. Gjon, gjon. I sekond, A i sekond, kupton, flasu, i sekond, o peshin. Ti e për kebe. E ke pyet ndonjë peshin se si ka pas hallet, si ka hallet tani? I di unë si ka hallet, e Asnjëherë. di unë Po, po Robi, peshin valla, se është çfarë më. Robi është kështu, Asnjëherë, herë ku di herë djallin është e mi? këtu, herë është këtu. O mesa, Nuk nuk dihet si shkon jeta, o vlla. Ku di djallin e mi? peshin si e di unë me një Tani peshin ti është me ec me hapat e vet, o Mesa, vlla. me dash peshinci, me dash peshinci me shoqëninë e vet, jo më rregullo këtë. Po a di pse? Se o mresa, po e zem të vjen në njërin, po pse mos të vjen, mos vesh për mua mësedër? Aq legem që ngëm për ty se që mos të vej mësedër? O çon, Unë unë thash e ty zem, në e privat. zem, unë po i shpreh, e supozojmë. E supozojmë që ju drejtova Kozakut. O Kozak e them, kështu, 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 kam hall, kam tu. Okej, a Ti e kam do mundësi shok, ku shok, bën shok, shok, tona do t'japi lek me Mjafton që ta gjej muhabetin vetëm mësedër, vetëm gjumë. Pushoj Apo ja. jo, vetëm Sa të shkoj gjumë live vetëm 2000, se tregoj Një unë sekond. Kozakut. E, i sekond. Beto për kokë nona se nuk thash mrom, thash ti bi unë o stat o staj, Po pra, na se këtu, no. 700 ka shku Kozak. Jeshti jo staj. Vetëm best friend që si e ti. Viu staj nga masa Lombarda në kasino. Po për kokë Tu nonës bo se nuk thash. 800 kilometra me lyj shtëpi. Po vetëm Okej. rruga sa bonë, po po 800 kilometra ke po ti? peqin shtëpi. Pusho, ç'punë ke ti? A thash mromun, o vlla, ke os, ke kështu në që grugullojnë çatin? Ti më the mu i kam gjet, kam gjet tre. Thash unë, thuj atyre, sa lek bë çati jam privat, e kam thonë. Nuk di unë lavatriçe që më tregon ti mua buk për qenin, buk për macën. Ta si di unë. Po. Unë di për këtë që më ke thënë mua si shok, më folëm në privat. Thash o vlla, thash unë, me Kozakun në fol. Kozaku ka me fut 1000 euro, kam thënë unë ty, pa fol me Kozakun. Betohu për kokë nonën që s'të kam thënë. Jo, më ke thënë po Po pse ja s'u edhe bo, pra. unë, po vlla, ja Pusho. edhe i mërkebe se po Pusho. se s'na Pusho. gjeti gjë i mirë. Tri herë. Po, Mbaroj. pra, po e keni Pusho, thënë, Niko. e ke thënë Kozaku, Kozaku për shembull, Kozaku me të pa ty që më nimo mu, nimo dhe Kozaku, me të pa, E, me të pa pushtar. Olsi që më keni mu ti Po, mu, po, nimo fikse dhe ka Olsi. tani, o, Me o, të pa o, ti o Kozaku peqin. që më keni mu, Mirë se ka ne për të këtë. dy Pushon jeni një shok. herë, vlla. Sa më ke shok mu, nuk i ke Okej, këtë be, ty, as për do- që në njeke. Okej, A po, kupton? pusho. Ti du t'japësh zemër shoqënisë tate të më nimu, ti i pari, pastaj të mori zemër Olsi, Kozaku, Ja, ja, tjetër, po se s'nimovi ky që të ka tjetër, shok vetë ty i tiu. pari, s'nimovi. Jo, jo, Jemi fikse tjetër ke. për zemra. Jem rregull në në E, motë. pusho të flas. Thash, Jo, o Peqin, tu ka drejtër, me thënë të vërtetën, a do të folim drejt. qa drejtë ka kjo, vlla? Qa drejtë? Tani ke Po, nejt me ose kebe mos në e bishë, po ke menoj, nejt me ndoshta kebe kam në edhe bishë, gabim, takon me ndoshta kam e edhe një gabim. murë, Shumë, para pa nesh. marroj, atë flas, më vlla. Ju s'keni fis, më fis Po më pra, vetë. unë me Olsin s'kena nejt njëherë me kebe në Ti. vaj. E njohim, po s'kena nejt. As, o vlla. Po rresës do të fol këtu. Nejse. Ishte për punën e kësaj, tha, o peqen sa du me bë myku, tha më ka kap myku këtë e vari ka ardhur. Ale mu merr keq. Për Ku je poshtë më vaj? Po jo, të kishte ardhur keq, ja, më të Ku je? kishte ardhur keq. I që të ma uli tek E e kisha poshtë. Ku rrugë je? për shpinën, kisha I nuk ta ka ardhur ule. keq, o peqens. A do me Ku je? e pa herë se e kam Po. shpinën për se s'jam të E, lyp na. lek Tjere. o breza, as lek qef, jam të A e lyp ka lek pe? halli. Jo. Po ashtu A? me A e ka pe? përfunduam 8 gradë. Aj, po mirë, e ke gelato. Kush atë Po, flas? Merë Nuk se më të përfundojmë këtë Orso. gradë, por se nuk e meritoj. Olc, më shkruajti njëri këtu ishte tu më pa live, ma ulli, ma ulli E. tek, e tha ja hodha cigaren Thash, me Tani, poshtë, ishte tani poshtë s'du, vërtet. tani, atë beso Vdek tani, qyro. po i plotësove ti plotësoj vetë, nuk i lutem as A, nuk je, kam ti, thënë unë ti, ma ti, boni ti, Allah ti, më rëm ti, shtëpia ti, që ju kam lut për lek, nuk i lutem mos po i plotësove ti i plotësoj me njerëzit që më ndjekin mua. Mos i bim qaf asnjërin se Por gjithë çun, kush po ka riskun e vet. Po ky që si bën më vlla, ky ka pisë s'fol ky kështu se më vdek nonën nuk ka shans. Po zemra, po nuk fola dhe kështu dhe nesër, jo, jo esëll jam rëpshi, nuk jam ta, po mu më vjen, vjen vjen vetëm vetëm, esëll, okay. o zemra, me mu ke dal varikari, po, Okej be, me tani mu ka po. bim bone që i Ma the thoja ashtu, nesër në o, ba, sy. se kena shok peqin se në Më borrim vdek gjithë, nona, po ma kena the i jam muj që kurrë. rrim O, për mreza. natë. Ja vlen apo. Dhe në i tjetër a kupton, bëj çfarë dush. Po me ato Jena shok ne mërzitë rrim më për për natë. shpëton e gjë, se unë s'ja them me zemër, Mirë, se mirë, a varikajnë, kupton, ta vari do me leshtë, po thonë, tani Po varikajnë, Ka po lezet me ne që ti rrim, notë, a po. kupton se rrim Po, për po, natë, o shpëton mreza, me bëj muhabet po, për qep, ti se notë, prishna po. për muhabet Se e varikaj. tallë tjetri, o për mësy të gjithëve, a kupton, po, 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 o mreza, atëherë, me që ju e dini pak a shumë, e su pasojmë, peqinci me Po me peqinci, o humbu ky ta një- tha troçi, jam O, o, bërë Gozak, xheloze gjë bishën sekond. që keni mu O, njerëz Gozak, tjerë. Kam o, Gozak, emocione. Peqinci do t'japësh, do t'japi zemër gjithë atyne që sot të pak kanë respekt. Me mu ki mu 1 euro gift, ose me më çu 1 euro me një vend, morin zemra dhe shoqënia vetë gjithë më hedhin. Po, si ky trej këto, dalim mu këtu të na bëjmë mu si kompetent, po, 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 të bion, thot, ustajnë, thot, nga masë lukarin, po jell, 800 km rrugë, për 20 metra Pishive motrë po si të shpit në raketë. Okej, po shaj herë. O ti po ti s'la të fal, ti danim ti. Ti s'la mër vlla. Okej, unë thash, digjo sa shkon çatia vlla, ki marr ne sa që ta ka pa. Po si e si kam i kam gjithë mjetet, Por i kam po da, gjithë po po gjondër. shamër drejt sa i dëron ti më. Po shamër bu. Po, Ta thash? po. Thash, o vlla, edhe do hym. Hym nesër thash në orën 8. Ti më the mu dhe, okej. Po më the. Po. Na. E në E gjithmonë. pastaj nesër, Avazi, kupton? Nuk them unë. nesër pastaj karin po jell. O vlla, nuk po që ta morëm për sipër, se unë s'kam audiencë, o çon, son ta. Po zemra, nuk është puna audiencë, po ti ke shok bose, ti ato 5 shok që ke ke bose, me më dhon ti 1 euro, vetë shoku jot më tjetër më jep 10 euro. Vetë tjetri më tjetër më jep 100 euro. E kështu morin zemër të gjithë, si t'japësh ti, vin tjerët me radhë. Ai që është era parë, se si të mjap, si mos të hedhi, Igo kar, thot do lek ti, Igo e bythqir, thot tjetër do lek ky kurva. Po si të hedhësh ti, nuk thot tjetër ashtu. Okej, anë unë po të fal, si shok. Po kështu, a, a do me fol tamam të gjë apo? Okej, okej, okej. Edhe kështu e kthej. O Klement, Si ku je ti- kardar, si ku je? dush ti e kthej. Lakozi, Okej. lëshoj Unë la si- avionin Unë si Klement. Peqin, Jena për top list. kam detyrë. Kështu e mendoj unë, sa kam nevojë, sa ke nevojë nga unë, nga unë. Sa do të A, tani, O me ignorant, ngjyt për po kokë familjes, hajde më gjyt një lule, po nuk të bona blok, më provoko. Kjo i pi. Hajde më provoko. Kjo i pi. Po, hajde më gjyt një lule tani, po nuk të bona blok ja. Orçun, po shkoj. Provoko. Jo, Mreza, jo, Hajde, tani se hajde, më Peqin si gjyt. thot ç'a do me të nimu, thot, më thoj Jo, pra ç'a as do. jo, s'kam nevojë për asnjë gjë, Ky u nuk ka du mërzit nimen për e lavatriçe. askujt. O vlla. As njeriu nuk du shilek. Ky As si lloj lek, as si lloj shilek. Po Ç'a pa të pse përgoj? O mre, kaloi koha, maroi afati. o vlla, Tallje kari me kepe Roman, stop. kam Bon mo. tallu, unë e hem të. Ja, ja. Po, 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 po. Me stil, me stil, paramsyja, kapa me vonesë. Ja, okay, bese Unë e kapa me vonesë. Po, budalla. Po, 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 po. Tallje kari me stil, paramsy. Ka shumë- Unë s'tu lek nga asnjë. Kujt ti do kari me mnimu për ky kepe Roma që jam, si do kari tjetër me mnimu mu se i ka thon Klajdi, jo. Po deshët me mnimu, mnimoni si kepe Roma që jam, pa e fut mes asnjë lloj personi. Pik. Kaq ky jam. O shkofsha në pjethërove të mi, o mra zgjebja, o mra fati bosit, o mra fati karit. Ku dali, dali. Pjo samës. Okej, po, po, jo kështu. Ky mut jam, ky mut jam, asnjë lloj nime, për mi e ke respekt, mu me mshet kush ty o peqisun, ja shi familje më të mirë me mshet kush mu më sytat. Kështu me, me mshet mu kush për ty, unë ja qirë më të mirë, me mu ke dal varikarin. Pik, unë nuk qes, unë nuk qes, ma asnjë lloj veni se s'jam pidhër apshas buk shkesh se kam gjak. Po me mu ke dal varikarin, unë për ty i shqirë më të bukrit, po ti me mu ke dal varikarin, merë op shtëpia. A mërzit o troç. Peqin të me ty, rob të bus, është është fiksu nga që mërzit të bus. Se do kepja zemra, burti. Peqin se dali tani nga live, të vitën ta hulli një lule, Të se keni mu me Peqin së përpari Po ti jo çka ka automatikisht ti o vlla, blok. unë o kozak ti di ma O kepe, tani gjo vllajn ta, tani gjo këtu, o, o Mreza. Tani, tani gjo vllajn ta, ka ik qa, ka ik o vllaj, ka ik tani, a kupton, Po vari. shoh, po shoh. Pse sa thu kështu? Tani- ti? Unë 7 ditë kam që fal me me kepën, se kam pas sa keq hatër mbetje. Më pajtove ti. Çka ka ku që bë kështu? Unë 7 Po. ditë kam që fal me këtë. Dhe më O më zemra, krau. po, po, Amreza. Sa po flisni, vlla? Edhe, Jeni edhe kur terezi- s'kena pas fol, kur s'kena pas fol, ti e di punën, unë s'kam ram qafë. O kry. Apo jo. U o vlla, a Unë kam nuk marrë. jam Amreza, ti e di qa çun jam unë. Unë le qa keni pa ju këtu, ti e di qa çun jam unë, jam çun edhe karder me zemër, çun me norma, çun me sedër, s'kam bo gabime me asnjë çun nga lagja jote, me asnjë lloj veni. Kam O, bëj vlla, gabim atë vogël një herë, Atë ma të flas. rrëmujë, vja varekaj, po. Atë flas o çun. Unë me ty Po. kam pas hatër mbetje. Më pajtoi kozaku para 7 ditë. Po mirë, o Mreza, ne mund të pajt, okej, shko Zaku ishte sebepi jon, po. Po tjerë, unë me ty, prap si prap, s'kam nuk i kam vure se e dishe që i ditë do e kuptoshe. E dishe që një ditë do e kuptoshe. Apo jo? O kry, o kry. Edhe Apo flas. zemra? Se si bën o vlla, ky s'ka të flas o vlla. Okej. Jo, jo, të lihen, A, vazhdo, okej. vazhdo, fol. Peqin. A kena 7 ditë që flas? Që kena hy live, s'on syje më di, nuk pëlqen. Ne na plasi kari ne që s'kena fol 2-3 vjet. Po Ah, ne mos kemi e që s'kena bë bo kështu, bash, po. na plasi kari ne që s'kena fol për 2-3 vjet. Okej, Po ne okej. kena ne 2 muaj sa për 20 vjet. Na plasi kari O, që s'kena Mreza. fol 2-3 vjet. Aman, o Mreza, Po ta pse ngjojmë. të shohësh ti punë Mirë ditësh, Peqinsin, punë qa do ditësh? thotë o Mreza? Po, pra. Le ta ngjojmë mirë Peqinsin, qa do Kozak, thotë, aman. leje se s'është për të qesh o vllai, se këta kanë hall ti qesh. Po jo mos po qesh më vdek familja. Lejet më në vesh kështu. Nëse Jo vazhdo. më o Mreza, ne merr në vesh, Po, po shumë. hajt më mu bo këtu, jena bo të bo objekt bisede, ka të bo. Nëse e ndroni tem, okej be. Do jem unë gabim, nuk e di, se unë se kuptoj që jam gabim, po O Peqins, piksunimi im, ta kam bo muhabetin e jam zëm për sikur, po lungën. Për lungën o gjithë ky muhabet, asnjë gjë tjetër. Jo, jo, muhabeti është këtu, se se ty me po edhe lungë, po edhe lungë është sebepi, po më shumë këtu. E se unë i drejtohem Kozakut, o Kozak, e thia, a kupton për ta ngju ti, për ta ngju Olsi, kështu kështu kam i hall, që po dalin një tjetër vrap zoti e nimoni. Se gjatë me Se duhet me boj çik se sendërli para kamerës. A duhet me bo si sendërli gjatë që të dalish i çik burri mirë bre, me u bo çik si sendërli Okej, gjatë po ne voj nimojmë, jep gjatë ne ne le Kozakut dhe Shqipëria. Nimoni pra dhe mu. Ai në burrë, nimoni mu. Të u rrit live edhe pak, se pastaj do vazhdoj me si kebja. Kodja. Do ta mbylli kebja muhabetin do vazhdoj. Është nisu është kebja. Prisni çfarë se ka story, sa ta marrë.